Shqipëria nuk mbështet deklaratën e përfaqësuesit të lartë në emër të Bashkimit Evropian në lidhje me dialogun Kosovë-Serbi të datës 19 shtator 2023. Shqipëria nuk është linjëzuar të martë 26 shtator me deklaratën, e cila është hartuar nga BE-ja dhe për të cilën i është kërkuar mbështetja vendeve anëtare përpara aktit kriminal ku humbi jetën një efektiv i policisë së Kosovës, e dytë Tiru Plagosën. Sipas Tiranës, përgjithësia e saj që ndodhi në veri nuk qëndronte Kosova, edhe pse deklarata referohet zhvillimeve të mëparshme dhe konkretisht seancës së dialogut të lehtësuar nga BE-ja në datën 14 shtator, në dritën e zhvillimeve të fundit në Kosovë, burimet diplomatike ndërkombëtare bëjnë me dije se për Shqipërinë qëndrimet në këtë deklaratë nuk janë të përshtatshme për situatën aktuale, ku përgjithësia është e qartë dhe nuk qëndronte Kosova dhe përfaqësuesit e saj. Në historinë e marrëdhënieve Shqipëri-BE, kjo është hera e parë që vendi ynë nuk linjëzohet me qëndrimet e Bashkimit Evropian. Ngjarjet në pjesën veriore të Kosovës kanë qenë temë në konferencë për mediat e zëdhënësit të Departamentit Amerikan të Shtetit, Miller, i pyetur nga mediat rreth pozicionit të Shteteve të Bashkuara të Amerikës që KFOR të marrë kontrollin e plot në të gjithë territorin e pjesës veriore. Miller nuk ka dhënë përgjigje. Ai ka thënë se në pjesën veriore duhet të sigurohet sundimi i ligjit. Sa i përket kësaj do të them se është më rëndësishme që të gjitha palët menjëherë të punojnë duke koordinuar me partnerë ndërkombëtar për ta depërshkallëzuar situatën, për ta siguruar sundimin e ligjit dhe kthimin në dialog, ka thënë Miller. Nën kryetarin e listës serbe Milan Radojčić nuk është i përfshirë vetëm në ngjarjet e fundit terroriste në veri. Ai dhe më parë ka udhëhequr një tjetër grup kriminal të cilën në vazhdimsi kanë shkaktuar destabilizim në komunat veriore të vendit. Në TV-ja mëson nga burimet e saj në veri të Republikës Radojčić dhe grupi udhëhequr nga ai kanë dhënë deri në 15.000 euro për të djegur veturat e qytetarëve që i regjistronin me targa RKS. Deri në 15.000 euro ka shkuar pagesa për të djegur veturat me regjistrim të Kosovës në veri të vendit. Milan Radojčić, i cili tashmë konfirmuar dhe si organizator i sulmeve terroriste në veri të vendit, gjatë këtij viti ka dhënë shumë të mëdha parash për të djegur veturat të qytetarëve serbëve që jetojnë në veri të Kosovës. Po ashtu me sot, Radojčić dhe grupi udhëhequr nga ai kanë dhënë deri në 15.000 euro për të djegur veturat të qytetarëve që i regjistrojnë me targa RKS. Sipas këtyre burimeve, Radojčić ka organizuar grupe të ndara për secilin nga katër komunat veriore që kanë targetuar veturat me targa të Republikës së Kosovës. Avokati Azem Vlasi thot se sulmi i së dielës në bajsë të Zveçanit është përgatitur nga ushtria Serbisë, madje sipas tij presidenti serb Aleksandar Vučić është ai që ka zgjedhur momentin e aksionit me idenë se pozita e palës kosovare është dobësuar tek perëndimi. Aksioni është i përgatitur nga ana ushtrisë së Serbisë. Pas kësaj u pa absolutisht që qëndron vet Vučić, sepse të merret një aksion i tillë në territor të Kosovës nuk është mundur të bëhet pa dijenin e Vučićit. Momenti i aksionit është zgjedhur nga Vučić, ai e ka vlerësuar që pas dështimit të bisedave në Bruksel me 14 shtator, atë është dobësuar pozita e palës kosovare. Ato grumbulluan në oborrin e manastirit Banjska, duke llogaritur se atje nuk ka qasje policia e Kosovës, deklaroi Vllasi në TV1. Kujtojmë se policia e Kosovës është sulmuar nga një grup terrorist me arsenal armësh, përfshirë këtu dhe me granata dore dhe zoll, ku si pasojë gjuajtjeve një polic është vrarë dhe një tjetër është plagosur. Sulmet e policisë kanë ndodhur në orët e hershme të mëngjesit të së dielës në fshatin Banjsk. Zëvendës kryeministri dhe ministri punëve të jashtëm Ivica Dačić një paraqitje në RTS tha se nuk e kishte të qartë në cilën nën të rezolutës 1244 të marrëveshjes së Brukselit ndodhi policia e Kosovës në veri të Kosovës. Ne nuk justifikojmë asnjë veprim të dhunshëm, na vjen keq për vrasjen e një polici, humbjen e jeteve të serbëve që ka ndodhur, një incident i tillë që nuk është në interes të Serbisë, tha Dačić. Ai ka thënë se dhe Prishtina dhe opozita po ja bartin përgjegjësinë presidentit Vučić. Më pas, Pinjolli i Miloševićit bëhet gazi botës, ja si mundohet të fshehë përfshirjen e Milan Radojčićit në sulmin e terroristit në Banjsk të Zveçanit. Këtu, o përpiqet të dëshmojë veten dhe të tregojë se Milan Radojčići janë ata që i kanë kryer këto veprime, ata më së shumti do të donin ta kishin hequr Mojsilovićin, shefin e ushtrisë serbe, sepse ka nevojë një lidhje me Beogradin. Duan të thonë se dikush po importon nga jashtë. Nga ana tjetër thonë se Vučić është organizator, e në anën tjetër ne e hoqëm dorë dhe gjithçka e bartëm në Kosovë, ka deklaruar Dačić, ndërsa duke komentuar videon në të cilën gjoja fshihet Milan Radojčić, ka thënë se mund të shihni dhe borë në video. Ka pasur dhe borë që do të thotë se nuk është regjistrim nga ajo ditë, tha Dačić. Ambasadori i Shteteve të Bashkuara të Amerikës Jeffrey Ovenier ka deklaruar se SBA duhet të përcaktojë nëse Serbia ishte përgjegjëse për sulmin e së dielës në veri të Kosovës. Ai ka thënë se ky sulm ka qenë i koordinuar dhe i sofistikuar. Në një intervistë ai ka thënë se njerëzit që ne i mbajmë përgjegjës janë njerëzit që qelluan në drejtim të zyrtarit policor të policisë së Kosovës. Ovenier ka thënë se sasia e armëve sugjeron se kjo ishte serioze, me një plan për të destabilizuar sigurinë në rajon. Ovenier tha se SBA duhet të përcaktojë ende nëse Serbia ishte përgjegjëse për pritën.
siç pretendon Kosova, por ai tha se pajisjet e konfiskuara nga autoritetet që përfshin raketa hedhëse, mina dhe një transportues të blinduar të personelit ishin të gratës ushtarake të padisponueshëm për qytetarin e zakonshëm. Analisti serb Dušan Janjić në një intervistë ka folur për situatën e shkaktuar të dielën në Banjsk, ku serbët uniformuar e armatosur vranë një polic kosovar e plagosën një tjetër. Pas këtyre trazirave, Janjić ka folur për mundësinë e rikthimit në dialog. Ai ka kërkuar mos përfshirjen e emisarit Josep Borrell, ka kërkuar përfshirjen e SBA-s, Anglisë, SBA-ve por edhe NATO-s. Kemi shumë njerëz të armatosur në të dy anët. Ne kemi para ushtarakë tani. Është e qartë në mesin e serbeve jo popullor për të thënë serbët, por kemi grupe të ngjashme në mesin e shqiptarve, ka thënë ai. 6 persona janë shoqëruar nga policia e Durrësit në funksion të zbardhjes së vrasjes që ndodhi natën e kaluar në katun Suk të Durrësit. Policia po vjon me intensitet të timen ndërsa po kqyrin dhe pamjet e kamerave të sigurisë në mënyrë që të kuptojnë lëvizjet e viktimës dhe autorit. 38-vjeçari Fatjon Dervishi u qellua mes natën e së martës ndërsa po ktheve makinën në shtëpi bashkë me një shokun e tij pasi kishin qëndruar në një lokal. Autori ka pritur momentin kur automjeti drejtuar nga viktima ka ulur shpejtësim për të qelluar mbi të. Ndërsa plumbat kanë goditur për vdekje 38-vjeçarin që ndroi jetën në spital, personi tjetër ka shpëtuar pa u prekur prej tyre. Dervishi u qellua me armë zjarri nga persona ende të paidentifikuar në katun të Suktit, pranë shinave të trenit. Kontrollet e shumta janë ushtruar në të gjithë zonën përreth dhe në hyrje-dalet nga autostrada. Në ndihmë të policisë së Durrësit kanë mbërritur dhe dy grupe të forcave të ndërhyrjes së shpejtë të Tiranës. Grupi hetimor po vijon veprimet për zbardhjen e rrethanave të ngjarjes me qëllim identifikimi dhe kapjen e autorit dhe bashkëpunëtorëve të tij në këtë krim. Ndërkohë hetimet janë përqendruar edhe në aktivitetin e viktimës, po ashtu edhe të shokut të tij, i cili nuk ka ndihmuar shumë dëshminë e tij. Errësira në zonë po ashtu e ka bërë të vështirë për të pasur detaje që do të ndihmonin zbardhjen e shpejtë të ngjarjes. Të martën në aktualitet me moderatorin Grisela Zendeli dhe të ftuar analistin Ben Andoni u fol në lidhje me situatën e veri të Kosovës dhe sulmet terroriste që ndodhen ditën e diel. Andoni fillimisht u ndal tek largimi terroristëve pas sulmit, ku tha se ata u ndihmuan nga KFOR-i. Forcat e KFOR-it i kanë ndihmuar serbët sepse pas mënyrën e largimit të tyre ishte një mënyrë largimi që duke shmirqeni që atyre ishte hapur një kanal. Nga në ushtarake, po të shikosh, mënyrë në një shkollon, a që afer me njëri tjetërin, tregon që ata e kishe një objektiv tashmë për tikur, për të liruar, dhe këtë mund të bësh vetëm bas një marveshje. Dhe ajo që thasë do të janë një tashmë është interesante, sepse në qofë se KFOR-i ka dhënë garanci për ikjen e tyre, për t'i shpëtuar një pjesë të këtyre, sepse e dini është thënë për 4 që kanë humbur jetën, në fakt mendohet që janë më shumë, këtë besoj do e marrin vesh mbas disa ditëve sepse ka lajme kontradiktore. Analisti Andoni, ndërkaq tha se pas këtij sulmi, fshihet dora e Vulnit dhe Radojçiçit për t'i ngritur në kurth presidentit serb. Një kurth ndoshta për të shmangur Vulin, por ndërkohë që nuk besoj që do duan ta konsumojnë Radojçiç për arsye të vetme që ai akuzohet si një nga njerëzit i cili ka lidhje me vrasjen e Oliver Ivanovićit, ish lideri të serbëve të Kosovës. Por pyetjes së moderatorit Grisela Zendeli se çfarë do të ndodhë tani me asociacionin, Andoni u përgjigj. Asnjëherë besoj që një nga elementet e parë që do vi tash prapë në momentin që do ulet Kosova me Serbinë do jetë asociacioni. E vetëmja gjë nga Kosova tashmë kërkohet që ka mundësin që t'japi versionin e saj, draftin e saj të asociacionit, dhe mundësisht sa më afër interesave të saj, e para që mos të cërnoj kushtetutën e Kosovës. Pensionistët e vuajnë rritjen e çmimeve më shumë se sa pjesa tjetër e popullatës, pasi buxheti i tyre mujor është më tepër i përqendruar në blerjen e ushqimeve, që janë shtrenjtuar ndjeshëm, sesa të mallrave dhe shërbimeve të tjera, të tilla si arsimi dhe argëtimi. Anketa e buxhetit të familjeve tregon se nga shpenzimi total mujor 41.3% shkuan për ushqime me 2021-in, kurse për mosha në pension, pesha ushqimeve është 59% e shpenzimeve mujore. Sipas matjeve të Instat, gjatë periudhës qershor të vitit kaluar dhe qershor të këtij viti, treguesi zyrtar i inflacionit në vendin tonë ishte 6.9%, ndërsa inflacioni i pensionistëve ishte 8.6% ose 1.7% më i lartë se treguesi mesatar. Në bazë të një vendimi që verive të vitit 2017, Instat mat inflacionin e pensionistëve për 12 grupe kryesore të shpenzimeve mujore, të cilat kanë pesha të ndryshme në raport me inflacionin mesatar që matet në rang vendi. Inflacioni i pensionistëve u sugjerua nga Instituti i Sigurimeve Shoqërore pasi struktura e shpenzimeve të shportës në moshat mbi 65 vjeç është ndryshme në popullsinë e përgjithshme.
Një gru shteti në Beograd, kështu e ngre pyetjen eksperti i sigurisë Drizan Shala pas ngjarjes së rëndës së dieles në Kosovë, ku forca paramilitare serbe vran oficerin e policisë Afrim Bunjaku. Eksperti Shala tregon se në situatën aktuale janë formuar tre grupe në Serbi, grupi i Vucicit, grupi i Vulinit dhe i Radojcicit, sipas tij ka një plan të parë. A do të inskenohet një gru shteti për aktivizimin e ushtrisë në Serbi me qëllim zgjidhjen e sulmit ndaj shqiptarëve në luginën e Preshevës? Dhe pastaj për të prodhuar një konflikt të hapur me spalve. Eksperti tregon se ka edhe një plan të dytë. Një grush shteti midis grupeve 1-2-3, a do të prodhojë alianca 1-3 ose 2-3 ose 2-1, kjo mbetet për të parë. Çfarë do që të ndodhë mund të jap projeksione të ndryshme të sigurisë në drejtim të Kosovës. Kërkimet për sfondin e shkallëzimit të rrezikshëm të situatës në veri të Kosovës vazhdojnë, ndërkohë zhvillimet e fundit në rajon janë vendosur në fokus të mediave gjermane. Gazeta Frankfurter Allgemeine Zeitung analizon gjakderdhjen e veri të Kosovës në një analizë të Michael Martens me titull Vučić hedh poshtë pjesëmarrjen e Serbisë në Trazira. Në artikull shkruhet se versioni Vučićit, që shteti serb nuk ka të bëjë asgjë me Trazirat, bie ndesh me faktin që autorët ishin të armatosur rënd dhe të mirë organizuar. Që kjo po i bëhet gjithnjë dhe me qartë dhe botës jashtë duket në prononcimin e të ngarkuarit bez për politikë të jashtme Josep Borrell, që bëri të ditur në platformën X se Bashkimi Evropian e dënon ashpërsisht sulmin e neveritshëm kundër efektive të policisë Kosovës. Kurse gazeta TAS nën titullin Problematiku quhet Vučić, boton një koment të Erik Rathender për shkallëzimin e situatës në Kosovë, në të cilin theksohet se Serbia edhe njëherë po ashpërson gjendjen në Ballkan, veçanërisht në Kosovë. Njeriu problematik i vërtet quhet Aleksandar Vučić dhe është presidenti serb, shkruan gazeta gjermane. Ai ndjek pamëshirë qëllimet e veta, pa gatishmëri për kompromis. Për të do të thot dobësi pranimi kompromisit. Ai nuk do të kuptoj se po dështon strategji e ti të arrit të ketë asociacionin e komunave serbe në Kosovë, por të mos e njohë Kosovën. Vučići ditë ushtroi durim dhe i shikon diplomatët e Europës si idiot të vlefshëm, që mund t'i mbajë varur derisa të vendoset fati i fundit luftës në Ukrainë. Fiton Rusia, fiton dhe ai në Kosovë. Ish-zëdhënësi i NATO-s në kohën e luftës së Kosovës, Jamie Shea, i cili është edhe profesor i strategjisë dhe sigurisë, kërkon që të kryet një hetim i plot për të kuptuar se si u futën terroristët në Kosovë të armatosurën dhe kush i ndihmoi. Ajo që ka rëndësi tani është kryerja një hetimi të plot se si 30 persona të armatosur ekstremist ishin në gjendje të blinin armë, eksploziv, automjete të blinduara, uniforma ushtarake dhe nga erdhën ata. Dhe kush i ndihmoi këtë operacion të stilit terrorist? Theksoj Shea, duke shtuar se përsa i përket sigurisë kufitare dhe gjurmimin të rrjedhës armëve ilegale, si dhe inteligjencës për këtë lloj sulmi të planifikuar, ka mësime të rëndësishme që do të duhet të mësohen si nga shërbimet e sigurisë së Kosovës, ashtu edhe nga BE-ja dhe KFOR-i. Parish komandantin e KFOR-it, Erhard Bukler, futja e rreth 30 terroristëve në veri të dielën e 24 shtatorit në Kosovë ka qenë incidenti më i rënd pas luftës në Kosovë dhe shprehur i bindur që për këtë sulm ishte në djeni presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić dhe se radikalizimi i kriminalëve është si rezultat i retorikës agresive të këtij të fundit. Si njohës derin detaje i situatës në Ballkan dhe veçanërisht në Kosovë, ai pohoi se pa përpjekje për uljen e tensioneve dhe pajtimin në nivelin më të lartë, radikalizimi do të vazhdojë. Në planin e afatshkurtër do të doja të shija një hetim të plot të policisë Kosovës, mbështetur nga institucionet serbe të sigurisë dhe një ndjekje penale të kriminalëve përgjegjës, siç është edhe standardi në Europë dhe në planin e afatgjatë, shpresoj që kosovarët dhe serbët t'i detyrojnë përfaqësuesit e tyre të zgjedhur politik të bëjnë më shumë për një të ardhme paqësore të dy vendeve, theksoi ish komandanti i KFOR-it Erhard Bukler. John Bolton, ish këshilltar për siguri kombëtare në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, administratës së Donald Trump,
beson se Kosova dhe Serbia duhet të kapërcejnë dallimet e tyre. Marrë për bas faktin se Kosova është një shtet i pavarur, ish ambasadori Shebas në Organizatën e Kombeve të Bashkuara, theksoi se çështja në mes Kosovës dhe Serbisë tani duhet të jetë si zgjidhje problemit të mbetura, të cilat padyshim janë shumë të ndjeshëm për të dyja palët. Kosovarët dhe serbët, sipas Bolton, duhet të bashkohen pjesës tjetër të perëndimit, e për të bërë një gjë të tillë, ato duhet të mësojnë të lënë me njëan problemet historike. Duke folur për situatën e veri të Kosovës, Bolton theksoi se ngjarjet e fundit në këtë pjesë të vendit dëshmojnë se sa kompleks është problemi atje. Shtetet e Bashkuara nuk mund të duan paqe më shumë se palët e përfshira, duke marrë parasysh kaosin që mbretëron sot në Ukrainë. Nuk duhet të lejojmë vazhdimin e ndarjeve që mund të kthehen në konflikt, deklaroi Bolton. Këshilltari i lartë i Departamentit Amerikan të Shtetit, Derek Chollet, njoftoi se ka zhvilluar një bisedë me kryeministrin e Republikës Kosovës Albin Kurtin dhe me presidentin serb Aleksandar Vučić pas sulmit terrorist mbi policinë në veri dhe i ka kërkuar këtij të fundit të shmang veprimet që nxisin tensionet e mëtejme në veri, si dhe ka dënuar sulmin mbi policinë e Kosovës dhe ka kërkuar që palët t'i kthehen dialog. Këshilltari i lartë i Departamentit Amerikan të Shtetit, Derek Chollet, njoftoi se nga Vučić ka kërkuar që të eviton veprimet që rrisin tensionet për deeskalimin e situatës në veri të Kosovës. Chollet u shpreh se humbja tragjike e jetës së rreshterit të dielën në Banjsk thekson nevojën urgjente për gjykthyer dialogut të ndërmjetësuar nga Bashkimi Evropian. Eksperti për çështjet e sigurisë Bedri Elezi zbuloi se plani i dështuar i terroristëve në manastirin e Banjskës mëngjesin e së dielës kishte edhe një pjesë të dytë i cili tashmë ra më një herë poshtë. Sipas Elezit, grupe serbesh nga Kosova të organizuar nga shërbime sekrete ruse do të udhëtonin me autobus drejt Beogradit pas përplasjes së armatosur që do të ndodhte në Banjsk dhe do të ngrinin çadra para selive diplomatike për të krijuar idenë një eksodi dhe spastrimit etnik që po kryej nga Kosova. Sipas një informacioni të fundit që kemi, i cili është tepër shqetësues, qytetarë serb që jetojnë në enklavat, serbet në veri të Kosovës po detyrohen nga persona të shërbimeve sekrete ruse që të bëhen bashkë dhe të shkojnë në Beograd, si të rrezikuar nga policia dhe të vendosen me tenda në ambasadat e Quintit për të organizuar një eksod si një pastrim etnik. Duket që kjo ka ndodhur edhe në veri, ka bërë për të arsyetuar këtë plan që kishte të përfshirë dhe këtë eksod, tha Elezi. Themeluesi i think tankun Strategic Analysis, slovaku Jan Cingel, ka reaguar lidhur me zhvillimet e fundit në veri të Republikës Kosovës, ku një pjesëtar i policisë u vra nga një grup terroristi drejtuar nga Milan Radojčić, teksa dhe ka pyetur se si qeveria e Serbisë mund të jetë në mënyrë kaq kolosale budallaqe. Slovaku ka thënë se aktualisht Kosova është nën sanksionet e Bashkimit Evropian dhe se gjithçka që Vučić duhet të bënte është që të ulej dhe të priste që Kurti të prishej me perëndimin dhe të gërmonte varrin e tij politik. Cingel në teorinë e tij thotë se gjithë kjo u hodh në ajër me një operacion të dështuar. Analisti slovaku shpreh se pas gjithë kësaj çfarë ka ndodhur në hat dorën e Aleksandar Vulinit, shefi i inteligjencës serbe. Ministri i Punëve të Jashtme të Gjermanisë, Annalena Baerbock, lëshoi një thirrje të qartë ndaj autoriteteve të Serbisë të martën pasdite, pas ulmit terrorist ndaj policisë së Kosovës më 24 shtator në hyrje të fshatit Banjskë, komunë banuar me shumicë serbe, ku vra një rreshtër policor dhe u plagosën dy të tjerë. Shefi i diplomacisë gjermane nëpërmjet një postimi në llogarinë e saj në platformën X, theksoi se autoritetet në Beograd duhet të bëjnë thirrje për të dënuar dhunën. Pas ulmit ndaj policisë së Kosovës, të gjithë duhet të jenë të vetëdijshëm për rolin e tyre në paqe. Në situatën e tensionuar në Ballkanin Perëndimor, përgjegjësia matet me atë se çfarë bën dikush për deeskalim. Serbia posaçërisht dhe pa më dyshje duhet të bëjë thirrje për heqjen dorë nga dhuna, ka shkruar qartë Baerbock.